Falënderimet i takojnë Zotit të gjithësisë. Pranoni përshëndetjet e mia kudo që jeni. Familja është gjëja më e mirë në jetë. Krijoni qetësi, harmoni, dashuri në shtëpinë tuaja. Zgjidhni çdo problem me butësi. Familja është piknisja për çdo individ. Është shkolla jonë e parë. Ju nuk mund të ndihmoni partnerin, partnerët, fëmijët, nëse nuk ndihmoni së pari vetën tuaj. Kushtoni kohë vetës dhe të kuptoni se si ndjeheni, çfarë po ju mban poshtë juve. Punoni me ndryshimin e vetës, që ju të jeni përmbushur dhe të vlerësoni vetën. Para se të kërkoni që familjarët tuaj të sjellin mirë me ty, ti sjellu mirë me ata. Buzqesh, jep ju dashuri. Thua ju atyre sa ta janë të vlefshëm për ty, fol ju me butësi, urtësi dhe mirësi. Sjellu me ata si dëshiron ata të sjellin me ty. Ne jemi bekuar me këta fëmijë, që të rritim, të edukojmë, me dashuri, mirësi, dëmshuri, bamirësi, që të jenë të vlefshëm për vete dhe të arritim vlerën e tyre në botë. Mënyra më e mirë për të rritur fëmijë të shëndetshëm është marrëdhënia në mes të prindërve, sepse fëmijët marrin më shumë nga ajo që shohin. Ajo që duan fëmijët më së shumti është harmonia në mes jush, si prindër. Dhe gjëja më e mirë është që ju të jepni dashuri fëmijëve, shumë dashuri, dhe t'i mbajmë larg stresit ton të përditshëm. Asnjëherë prindrit nuk duhet të dalin nga vetja e tyre në praninë e fëmijëve, sepse kjo ndikon keq në emocionet e tyre. Ju jeni njerëzit më të dashur për ta, dhe ata nuk duan të ju shohin asnjëherë kështu. Fëmijët e vlerësojnë shumë dashurinë tuaj. Kur i përqaponi çdo ditë, ju thuani se jeni të lumtur që ata janë fëmijët tuaj. I bekoni çdo çast. Jeni falendërues Zotit se këta fëmijë ju dhanë emrin prindër. Qetësia juaj reflekton tek fëmijët. Ata duan mjedis të tillë dhe të sigurt. Në rëndësishmja është se unë si nën, preferoj më shumë të jemë dëgjuese ndjenjave të tyre se sa si kontroluese. Pranova detyrën time si nën dhe ndihmoj ata të bëhen të fortë dhe të pavarur. Unë i pranoj dhe ju dhuroj dashuri fëmijëve të mi dhe kaloj kohë duke ndëgjuar ndjenjat e tyre. I ndihmoj ata të ndjehen të sigurt, të mjaftueshëm, të relaksuar, në atë që ata duan. Kujdesem rreth zgjedhjes së ushqimit të tyre dhe jam një nën e përkushtuar se cilat zgjedhje ata preferojnë. Unë i pranoj kërkesat e tyre në lidhje me shkollën. Nuk jam e rrept. Nuk i kushtëzoj. Çdo gjë e kam lënë në duart e tyre. Falenderoj Zotin, ata e din vlerën çfarë duan dhe si të arrijnë aty ku duan. Kanë krijuar vetbesim, pavarësi, liri dhe i njohin detyrat e tyre, sepse dija, njohuria, leximi janë shkallët e rritjes së tyre. Një familje shëndosh, e harmonishme, e lirë, jep mjaft çembuj të mirë fëmijëve për të rritur vlerat e jetës. Këtu gjendet mirësia, dashuria, mirësjellja, mirëkuptimi, toleranca, që janë baza për fëmijë të edukuar. Trajtoni fëmijët tuaj ashtu siç ata dëshironi të sjellen me ju. Dhe respektoni pavarësinë e tyre. Mos bartni te ata pasionet dhe dëshirat tuaja. Lërini të lirë në zgjedhjet e tyre. Mos i thuaj, ti do të bëhesh mjek ose inxhinier, sepse ai ndoshta nuk e ndjen këtë, ai ka ëndra dhe pasione tjera, respektoni ata. Sjelluni butësisht në fëmijët dhe krijoni hapësirë për ta, sepse ata nuk shohin
jetën të egër, serioze. Mos i pjekni para kohë, lërëni të lirë, të argëtohen që jeta të rjedhë natyrshëm për ta. Keni besim të fëmijë tuaj, bëni durim me fëmijë tuaj. Komplimentojeni për veprat të mira. Thuaj më shpesh se ai është i vlefshëm për ju. Bekoni sa më shumë, sepse kjo sjell shëndet dhe energji pozitive tek ata. Unë ju falenderoj që jeni me mua.